Dashur bashkëqytetar, do ta besonim si sinqert që fjalën e ministres, që fjalën e kryetarit të Komisionit të Jashtëm për reformë në shërbimin e jashtëm, nëse nga ajo që ndodh në praktik, nuk do të vrenim që qoftë parafolsi, qoftë zonja ministre, shërbimin e jashtëm e keni mbushur dhe keni kthyer si stre pensionimi për ish deputetët e Partisë Socialiste. Nëse sot hap listën e ambasadorëve të Republikës Shqipërisë jashtë vendit, do shikoni që 70% të tyre janë individ politik që kanë qenë në këtë krah të sallës deputet dhe përfaqësues të Partisë Socialiste. Do ta kishim besuar realisht që kjo qeveri ka për qëllim të reformojë shërbimin e jashtëm, nëse nuk do kishim vrejtur që në zgjedhjet e 11 majit, ambasadat e Republikës Shqipërisë në mbar botën u kthyen në qendra elektorale të Partisë Socialiste, ku ambasadorët duartokisnin fjalimin e kryeministrit dhe kryetarit të Partisë Socialiste, që kudo ku shkonte, fyente opozitën dhe popullin opozitar. Do ta kishim besuar reformën në shërbimin e jashtëm, nëse ju, zonja ministre, do të vinit këtu dhe nuk do të flisnit për suksese imagjinare të politikës tuaj të jashtme me atletet bardha të kryeministrit, po do të kishin informuar me seriozitetin që ju dikton detyra shtetërore që mbani, Kuvendin e Shqipërisë se si procesi i integrimit evropian është marrë peng nga rasti i korrupsionit zëvendës kryeministres tuaj. Pse na flisni për suksese imagjinare të hapjeve të kapitujve, zonja ministre, dhe nuk na informoni për mbledhjen e 2 javëve më parë të grupit Koela, ku Shqipërisë është bërë e qartë se nuk ka për të patur asnjë hap përpara në procesin e integrimit, nëse ky kuvend kthehet në stre dhe në bunker të zyrtarëve të lartë korruptuar. Nuk ka për të pasur asnjë hap përpara, nëse zëvendës kryeministres tuaj, ky kuvend nuk i heq imunitetin. Pse e mbani të fshehur për kuvendin ju këtë informacion dhe na flisni se Shqipëria qënë ka qendra e Europës se ka hapur kapitujt? Qa suksesi është hapja e kapitujve? Sukses është ti mbyllësh kapitujt. Dhe me qënë se përmende themeloret, shteti ligjor është baza e atij procesi. Dhe ju keni vendosur që për një rast konkret, jo vetëm shkelmoni shtetin ligjor në vend, po edhe të pengoni procesin i integrimit evropian të Shqipërisë. Për qa suksese flisni ju? Serbia ka hap kapituj e ka mbyll kapituj. Malizi ka hap kapituj e ka mbyll kapituj. Ku jemi ne? Ne jemi te Belinda Balluku. Nuk pyesim ne për proces të integrimit evropian, ku bëhet fjalë për fatin politik të Edi Ramës dhe të Belinda Ballukut. Ju integrimin evropian e keni propagandë të pastër. Në cilën tryezë vendimarrëse na ka ulur qeveria juaj gjatë këtyre viteve? Në cilin organizëm na ka ulur? Në Këshillin e Europës na ka ulur qeverisja e Partisë Demokratike. Në OKB na keni futur ju. Në cilën tryezë vendimarrëse na ka ulur kjo qeveri? Askund. Vetëm ka zvarritur për interesa të veta politike dhe motive dhe arsye pushteti, të mbajtjes me dhunë të pushtetit, prej 14 vitesh në një proces jetik dhe shumë të rëndësishëm mbar kombëtar siç është procesi i integrimit evropian. Ja ku e keni testin ju. Testin e keni përpara. Ju a tha dje kryetari i Komisionit Jashtëm të Parlamentit Evropian. Është test kritik për luftën ndaj korrupsionit. Pse nuk dilni ju këtu dhe thoni, po ne këtë test do ta kalojmë?
si që është vepruar në 35 vite në këto kuvend, ne nuk do të mbrojmë asnjë zyrtar nga veprimi i prokurorisë. Por nuk e thoni dot. Se e dini që fati juaj politik varet nga fati i Belindës, sepse korrupsionin Belinda nuk e ka bërë në kokë të vet, siç e kishin bërë disa tjerë që kryeministri i lëshoi. E ka bërë me urdhër direkt të kryeministrit Edi Rama, cili do që ka akses në dosje e që ka lexuar të dhënat që ka sjell prokuria, e kupton shumë mirë që nuk është vetëm Belinda, është Belinda dhe Edi Rama pjesë e skemës korrupsionit. Pse nuk vini këtu ju, zonja ministre, se na folot për suksese të jashtëzakonshme të politikës të jashtme, dhe të informoni kuvendin për shqetësimin që kanë partnerët, se fole për korridorin e 8, për ngecjen e portit të Porto Romanos. Është çështje e sigurisë kombëtare, është çështje e NATO-s, është një çështje madhore e interesit kombëtar. Pse nuk informoni ju kuvendin çfarë shqetësimesh kanë partnerët me atë që po ndodh sot në portin e munguar të Porto Romanos? Pse nuk u informoni ju, zonja ministre, kuvendin për shqetësimin që kanë autoritetet gjermane për dosjen e Akshit? E dini një lloj si unë, edhe ju, se çfarë shqetësimi kanë. Pse nuk vini këtu të na informoni ne për këtë shqetësim?